Tre personat që humbën jetën tragjikisht dhe në rrethana ende të paqarta do të përcillen sot në banesën e fundit. Nëna me dy fëmijët u gjetën të pajet në banesën e tyre në fshatin Ostren i Madh i Bulqizës, ndërsa vajza tjetër e kaloi gjendjen e rrezikut. Do të kem tani një komunikim me kolegun Enver Doçi për të mësuar më shumë nga Ostren i Madh në Bulqizë. Enver, të përshëndes. Përshëndetje. Sot bërcillën dhe për banesën e fundit e tre pjestar të familjes Tolaj në Ostren të Bulqizës, nana dhe disnite. Mësohet që vajza 22 vjeqe, djali të 14 vjes, vajza kishte pasur për të martuar këtë vit në muajnë shtator, dhe ne kemi komunikuar me familjarëtën, me dajnë, me zharxajtë, dhe ata kanë deklaruar që nuk ka patur rrjedhje gazi, nuk ka patur ngrohje me zjarr, nuk ka patur ngrohje as me energji elektrike. Por ato ja kanë lënë helmimin një ushtimi, kanë dërguar analizat në Tiranë dhe po presin analizat se aty brenda në banesë është gjetur një pjatë me supë dhe ata kanë marrë kampionin dhe kanë dërguar për analiza në Tiranë. Tani këtu kanë mbërritur dhe përfaqësuesit të bashkisë Bulqizës dhe tani nga momenti në moment pritet që të bëhet të përcjellen për në banesën e fundit për e pjestart e familjes Tolaj në Bulqizë. Enver, kur pritet të saktësohet kjo çështje, nëse kemi të bëjmë me një helmim ushqimor apo dyshimet e para që u hodhën për helmim nga gazi? Tu ka versione të ndryshme, tani si kura përmenda, rrjedhjen e gazit dhe grohjen me elektrik dhe me dru zjeri, familjarët nuk ka ardhë pri atyre, por ne këtë presim se kina komunikuar dhe me mjekët që kanë qënë në prezencë dhe ato pritet analiza, nuk përjashtohet mësia dhe rrjedhje së gazit. Ne tani pritet vetëm analizat që dhe të përsaktohen se cili ka qënë shkaku që kanë humbur jetën tre personat e familjes Tolaj. Dhe grupi hetimor po heton në të gjitha pistat për këtë ngjarje të rëndë. Dhe mund të thamë në komplet familja Tolaj është peshuar vetëm vajza që ishte 16 vjeqë që tani ndodhet në të spitalin Nën Terezës në Tiranë dhe ajo, në të momente ajo nuk komunikon. Ajo dhe tapi detajet të gjitha se nga se si ka qënë, se praktikisht mësohet që ata mund të jetë ndruar jetë që ditën e jetëri, po ora 11 në banesë, po jënë gjetur ditën e djeshme dhe thorës 11:30 minuta jënë gjetur nga punata që dhe familjarë që kanë vajtur, që ata i kanë parë, që nuk kanë dalur jashtë dhe ata e kanë shkyur derën dhe i kanë gjetur të tre mbitimë. Enver, vetëm pjata e supës që më theja është gjetur, le themi si provë, si indicje që mund të qojë tek pista e helmimit ushqimor? Ta deklarojnë familjarët, ato që kanë qanë të parit që kanë shkuar në dhenëgjarje, kanë deklaruar që ati në brenda nuk kanë zhjetë asë ngrohje me korendë, asë për zjeri, dhe bombla e gazit ka qanë një bombl 5 litrësh që është ka qanë jashtë banese. Dhe ta tani policia po heton, nuk përjashtohet mësia dhe e rrjedhje së gazit. Tani vetëm kur ta përcaktojn analiza të së është petu për të folur dhe Gjaxhaj dhe Daja i kanë mborë tre viktimat që i kanë qënë në spitalin e Bulqizës, i kanë mborë e dërguar në spitalin rajonal të Dibrës për një ekspertizëm më të hëllësishme. Dhe këta janë detajet nga Ostreni i Madh i Bulqizës. Të falenderoj për këtë komunikim nga Ostreni i Madh i Bulqizës me kolegun Enver Doçi, aty ku tashmë pritet të zhvillohet edhe funerali për tre viktimat e kësaj tragjedie. Më herët kolegu Doçi ka mundur që të flas edhe me banorët e fshatit, të cilët kanë treguar se si e mësuan ngjarjen e rëndë, të gjithë shprehen të tronditur për tragjedinë në familjen Tolaj, e cila humbi tre anëtarët e saj. Si e morët vesh? Neve, si mas dëgjimi kështu, do në thënë, disa thojnë ndryshe dhe sunë nuk i japim dumë kësaj puni. Po si ndryshe? Po ndryshe të një, disa thojnë nga bombla, disa thojnë janë elmu nga ushqimet, edhe aty... E vërtetës djetë gjo? E vërtetën nuk djetë gjo të një.
si që kanë transportu, mua betet edhe sakt nuk di. Ne kemi dhane, kemi marri, kemi rrethan, miqësore kemi marri. Rrethan, miqësore i kemi. Po si të dhanat nuk, kemi, nuk dim gjama atutje. Si mbas dhanave, si mbas televizorve, si mbas ajë, si mbas përshpëritjet miletit, dikush thot janë elmuar, dikush nga mbomre oksigenit, nuk e dim bashkë mirë. Me çfarë janë elmuar? Me bombën e gazit, si mbas dhanave, si mbas. Po nga ushqime? Dikush thot nga ushqime, dikush thot nga bombën e gazit, jo e se ka rrjedh bombën e gazit, nuk e dim bashkë mirë, nuk e di. Vetëm ekspertët atje siç kanë verifikuar, siç e kanë pa punën, ato mund ta dinë më mirë, ne s'dim gjë asnjë sen. Ka qenë në punë ku punoj në Greqi, mas viti ri. Edhe atje është dollur ai, nuk din gjë. Nuk kanë pas konflikt në shtëpi, nuk kanë. Jo, nuk kemi ndjuar për konflikte gjëra kështu. Familje. Në familje albete. Çfarë konfliktin? Do më thënë, të kesh pëshim për në i diqka. Se si është dollur kjo punë, edhe neve abritim se ne të di gjë, ishim në gjami, se ishte ditë të gjumaje, ishim atje në gjami, e atje e një gjuam se si e ku, se u morvesh në bënë kjo. Në mjesë kërë janë shuar mjesë të pëshit atje, kanë shku, dhe pëse su qunë se shkon fugoni i merë fëmitë për në shkollë, ata janë mredhur ka një kënej, dhe serdi filani, serdi filani, kanë shku atje, i kanë gjetë mrena, atë gocën ti e gjetën pak, si me me ashtu e qonë në spital, edhe u është ma mirë. E sa është gocën që janë në spital, sa vjeqë? Pa më dhe që të re? Ajo më e vogël, gocën më e vogël ka qenë. Më e vogël, qarë moshë është? Si moshë. 8 vjeqë. E? 8 vjeqë, nuk jo, nuk e di sa është. 10-12 vjeqë. Nuk e di fikse sa. Qërë pëqari ke? Kusherin të afer i kam. Kujtë mos i vjaf kjo gjarja, se është gjarja jasë zakonurshme të keqe. Edhe... Ske qa me të thanë ma shuma. Pa, disho që nga, s'ka... S'kemi qenë asë një prezent stadim në gjarja si ka ndodhë aty aji. Po, me gojdhanët? Si, ne kemi marrë veshë në përmjet televizorët. Vajza që ka humbër jetë është ka qenë e Fejume? Po, e Fejume ka qenë. E Fejume. Sa vitë ka qenë? Për kanë atë 2 vjetës është e Fejume. Ko fiu, këmë zonë? Në Orzhanov, në fshatë Orzhanovës. Do mërtoj është e shtator. Do mërtojt këtë vitë? Po, të ashti. Shtator. Do mërtojt e këtë vitë në shtator? Po. Se rrjedhja gazit a hodhin poshtë, grohjen me druzjerja hodhin poshtë, grohjen me korend a hodhin poshtë. Po. Si me ndoli ju? Ku di më gjënë e të ashti qërë ka ndolë aty? Êshtë një njarje jazë zakonisht me keqe. Êshtë një njarje jazë zakonisht me keqe. Nuk i dihet se si ka gja aty vetëm. Ajo vajza se ka sot spital, ajo mund t'i dihet. Fidhimi edhe mbarimi si ka qenë. Po bash kri familjari ka qenë? Në Greqi, Amerikant ka qenë. Kur ka ikur? Ka pas në 2 muj se ka ikë. 1 muj e gjysë 2 është. Pas vitri? Pas vitineri. Kushtet familjare si kanë di? Po miri kanë pas kushtet se kanë qenë familje punëtora të nësë kanë qenë shumë. Kanë qenë shumë familje të mirë. Së kanë pas... konflikt me një tjetër. Kanë kalu shumë mirë ata.